në Francë kalem gjithë një më pak kontë televizion, për desë kemi jetë një edhe statë që asë mbajmë televizion në salonë, sëpse është turpë, një familje të nëhojnë franceze që ka një listandingu, e shemi e kemë mos këtë asë televizion në salonë. Është duke diçka hezbin, diçka e turshme. Po në social media rinë gjithë. Shqipri... Po në social media, në po në social media të të najdi rinë të gjithë sot. Në Francë, në Amerikë, në, po, në Kinë, në Shqipri, kundo, në gjithë globin. Ajo, tjude, po, ajo, po, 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 është të gjë, po, në internet është të gjë, po që televizori i vetë si aparat, do me thënë është për diçka e hezbin, diçka e kaluat. Në Shqipëri është akoma një fenomen, njerëzit drejnë shumë televizion, kalojnë shumë kohë, nuk e di ka apo s'ka studime, sa kohë kalojnë njerëzit para televizionit, që është në marrë një rast që pse kalojnë kohë para televizionit, sepse njëkohësisht ndryshe nga Franca, ndryshe nga Parisi. E kuptoj. Është komplet ndryshe. Janë zhvendosur shoqërinë kulturore shumë të zhdrëvjellë.